A do të ketë një kod të ri zgjedhore apo vetëm ndryshime sipërfaqësore kozmetike? Do të ketë ndryshime, mirë po të bëjmë në tërësi komplet, pra ndryshimin e kodit zgjedhor, unë mendoj se është e tepërt, do të ketë ndryshime cilësore. Kur do të nisë me punë grupi punues pranë Ministrisë së Drejtësisë për kodin e ri zgjedhor? Unë mendoj se së shpejti, me thënë jemi ka fundi i kompletimit të ekipit. Cilat do të jenë propozimet kryesore të Vlenit për modelin e ri zgjedhor? Ende jemi në diskutime. 1, 3, 6 apo 8 njësi zgjedhore. Cili model siguron përfaqësim më të mirë të votës shqiptare? Ne do të propozojmë atë që është më e mira për qytetarët, fillimisht dhe pastaj për partitë politike. Kur pritet të jetë gati teksti ndryshimeve në kodin zgjedhor? Varet shumë nga dinamika e punës, nga atmosfera brenda, sa do të jemi bashkëpunues. Kur do të miratohet ligji për përfaqësim të drejtë dhe adekuat në kuvend? Së shpejti. Çfarë nënkuptojmë për sa fatkohor? Po unë mendoj se janë çështje muajsh, ndoshta një muaj. Pse ende nuk është zgjeruar shumica parlamentare edhe pse kjo është paralemruar disa herë, si nga Vleni ashtu edhe nga VMRO dhe PMN? Çdo zgjerim i koalicionit qeveritar është i mirë se ardhur. Mirë po për momentin ne kemi një shumicë stabile, ku ligjet që sillen në kuvend dhe që propozohen nga deputetët miratohen. Përgjigjet më të hollësishme sonte në 1+1 i jep deputetja e Vlenit dhe njëherët antarja e grupit punues pranë Ministrisë së Drejtësisë, Saranda Imeri Stafaj. Na ndiqni në TVM2 dhe TVM2 Sat.